Ndryshimet në ligjin për sigurimet shoqërore që hynë në fuqi në janar të këtij viti sollën përfitime edhe për kategoritë jo kontribuese. Dorëzimet e dokumentacionit për përfitimin e pensionit social kanë filluar e po vazhdojnë edhe në qytetin e Shkodrës, ndërkaq ka filluar edhe vjelja e përfitimeve. Janë rreth 25 praktika që janë dorëzuar pranë Agjencisë Sigurimeve Shoqërore, duke qenë se janë disa kushte që duhet të jetë rezident në Republikën e Shqipërisë, por që gjithsesi duhet shoqërohen edhe me një vërtetim që ky person është rezident dhe në fakt deri tash nuk ka dalë një institucion I cili mundet me na vërtetuar që personat janë rezident Shqipëri për këto 5 vitet e fundit, sepse nuk e merr përsipër po thënë as gjendje civile, as komuna. Ne jemi në proces verifikimi. Pensioni social është një përfitim që jepet çdo shtet as I shqiptar I cili ka mbushur moshën 70 vjeç. Është me qëndrim të përhershëm në Shqipëri të paktën për 5 vitet e fundit, nuk plotëson kushtet për asnjë lloj pensioni nga skema detyrueshme e sigurimeve shoqërore dhe nuk ka të ardhura ose të ardhurat që përfiton nga çdo burim tjetër janë më të ulëta se të ardhurat që jep pensioni social.